duhet jo vetëm të ketë rolin e kritizerit, sepse ne sot kemi një krizë zgjidhje, të japi një drejtim kësaj pune, sepse ç'a bëjnë, tashi këtë dorëzoj vulën dhe jemi dhe kundra Berishës, tashi shikok, ne jemi një moment historik që ky Berisha, që thonë, Berisha dhe kjo pjesë e Partisë Demokratike tjetra, që po ikin njerëzit, kanë një kundështar të përbashkët, dhe unë di që në politik prevalon interesi i përbashkët përballë një kundështari të përbashkët. Kështu që, po pra, kjo prevalon si vlerë. Tash problemi është këtu, në një moment të tillë, kur Berisha ka votat e antarësisë, e kupton, duhet të dhënë një zgjidhje, nuk e ka ndërgjegjen politike Ali Bejaj ta bëjë këtë veprim, sepse për ato arsye që thamë, çështja shkoi edhe në gjykata, sepse këto janë marifetet të paudhve. A kupton që të marrësh të fuzësh ti, të hedhësh në gjyq, të përçash opozitën, të hedhësh në gjyq. Por për një rale shikon avokatit sot mes palëve. Jo pengesa reale, shiko. Un di një gjë që demokracia është vot. Do votohet për bashkinë ardhi? Kush do jetë kryetar bashkie? Se i bie që neve një që merr të marri pakicën e votave në bashki, ne po të hapim një gjyq si ky Ali Bejaj, ne bëjmë kryetar bashkie. Atë, se ne pyesim më për vota. E kuptoni çfarë precedenti është hapur apo jo? Dhe kjo vot e marr nga antarësia, prevalon. Tashti ti thuash 10 herë ditë Sali Berishës non grata, një demokrat, dhe të mos thot një llaf kundër kryeministit Rama, që me këtë korrupsion galopant që s'po për ditë dali nga 3-4 versione edhe episode, të korrupsionit galopant që gjysmën e qeverisë ka në burg e gjysmën presit futen në burg, e kuptoni ju tashi se ku jemi ne? Ky është problemi. Ky është problemi. Dhe vullneti i përbashkët, më fal, tregohet me veprime konkludente, tregohet me qëndrim, tregohet me tërheqjen e atij ankimi, tregohet me dhënien e dorës me Sot cila mund të ishte zgjidhja. Jo, unë tash jam, unë kam qenë, unë kam shprehur qëndrimin tim. Ta ky grupim, se këta janë grupim, nuk janë parti, parti bëri edhi këta. Ky grupim nuk duhet qasur më në Partinë Demokratike. E kanë konsumuar. Tani po kalon anën tjetër. Jo, nuk duhet. Po. Jo, po bën kryet herë, jo, të lutem Beti. E di si thoni ju? Shiko, kur arrin në penalitet, nuk ka më falje. Duhet të tërhiqesh gjatë rrugës. Jemi akoma në atë stad. Unë shoh se ka akoma hapësirë. Ku ka hapësirë? Cila hapësirë? Që të kërkojnë kryetarët e bashkive ata. Tash edhe të mohojnë primaret. Ja, tash procesi është i parikthyeshëm. Zoti Sula? I parikthyeshëm. Politika ka i koha, po ka i koha. Një herë, në politikë, kur thot kur? Pa më kishë kuptuar as Nardi, as Genci. Jo, kësë është politikë që kanë bërë ta. Ta kanë bërë dhunë. Ta përfundoj. Ta e kanë marrë me dhunë në gjyqë. Së është politika. Politika ka të reguar që nga miqë më tegër janë bërë bashkëpunëtorë nga më ngushtë. Po, kur ka negociatë. Po, e kur bënë gjyqë. Ka futën burë njëri tjetërin, e ka shatë me nore, me babë, me gjithë shka njëri tjetërin, e prapë kemi krevatë, po mos e bëfë të shikë shu të gjopër për i datën, se kemi që memorje ma shumë. Êshtë divorcë kjo.